Komisioni Evropian pritet të nisë një hetim lidhur me ndërprerjen e energjisë elektrike që la në blackout disa shtete të Ballkanit perëndimor një ditë më parë, përfshirë dhe Shqipërinë. Do të jetë rrjeti evropian i operatorëve të sistemit të transmisionit për energji, ai që do të përcaktojë shkaqet e incidentit. Më 21 qershor rreth orës 12:20, një incident i madh në rrjet ka ndodhur në pjesën juglindore të sistemit energjetik të Evropës kontinentale. Incidenti rezultoi në ndërprerje të rrjeteve elektrike të Shqipërisë, Malit të Zi, Bosnjë-Hercegovinës dhe në një ndërprerje të pjesshme në Kroaci. Osotët e prekura me mbështetjen e osotëve fqinje, rikthyen energjinë në rrjetet e tyre brenda 2 orësh, duke synuar minimizimin e ndikimit të ndërprerjes tek konsumatorët. Në përputhje me metodologjinë e shkallës së klasifikimit të incidenteve, Komiteti i Operacioneve të Sistemeve, ENTSO, do të kryej një hetim të detajuar të kësaj ngjarje në javët në vijim, me mbështetje në një paneli ekspertësh. Në vendin tonë, energjia u rikthye pas 30 minutash, por Ministria e Energjisë dhe Infrastrukturës, Belinda Balluku, deklaroi se Shqipëria mbetet në një rrezik të lartë për mbylljet të mëtejshme, pasi konsumi i energjisë vazhdon të jetë i madh për shkak të temperaturave të larta. Ndërkohë, Ministri i Energjisë në Malin e Zi tha se ndërprerja u shkaktua nga një rritje e papritur e konsumit të energjisë, e shkaktuar nga temperaturat e larta, ndërsa mediat malazeze raportuan për një zjarr në një linjë transmetimi 400 kW për gjatë kufirit me Bosnjë-Hercegovinën. Rrjetet e energjisë elektrike në Shqipëri, Bosnjë-Hercegovinë, Malë të Zi dhe Kroaci u fikën rreth orës 13:00 së premtes dhe u rikthyen në funksion disa orë pas ndërprerjes.